A mendoni se Kosova, unë kam formuluar pyetjen kështu, a mendoni se Kosova po bën gjën e duhur, apo ajo po bëhet viktime pasioneve nacionale romantike dhe po braktisë real politikën? Real politika, është një term që përdoret shumë në Shqipëri dhe në përgjithësi, si gjitha termet përdoren përgjithësisht gabim. Real politika në thelë për ta se të gabon kjo fjala real. Në fakt është politika e fuqisë. Teoricienët e kësaj shkolle mendimi besojnë që marrëdhëniet ndërmjet shteteve bazohen tek fuqia. Dhe instrumenti i vetëm për të rregulluar raportet ndërmjet shteteve është forca. Për sa kohë që në mjedisin ndërkombëtar shtetet nuk i nënshtrohen, shtetet janë sovrane. Pra janë shumë mbretër, po s'ka një mbret mbi ta. Pra nuk ka ligje, nuk ka asë gjë që regulon marrëdhëniet midis shteteve në mënyrë detyruese. S'ka një polici që imponon ligje nërkomtare, për shembull. Po, absolutisht. Atëherë thonë këta teoricienë dhe kësaj, thonë që forca është e vetmja gjë. Është kë mbretit, si tuar që mbretit është forca. Dhe real politika është kjo. Bazot e forca. Do të kesh gjithmonë një fuqi për të realizuar qëllimet e tua. Po s'ke, po nuk i shoqërove qëllimet me një forcë, kthehen në ëndra koti. Tash i real politika këtu në Kosovë, sigurisht Kosova është një vend i vogël. Kur flasim për forcë këtu, ka pak forcë. Por prap edhe këtu, unë i besoj kësaj real politikës në këtë kuptim që edhe këtu në këtë raporte, prap me forcë duhen bërë gjërat. Me forcë. Por forca ka forca ndryshme, ka forca fizike, ka forca morale, ka forca politike, ka forca... Ka shumë e forcash. Në një farë kuptimi, Kosova është në një gjenje të brisht, se së është në vitet e para të egzistencës, dhe këto i ka me shumë të limituara forcën, miqësit, lidhjet, influencat, parat, traditën, gjitha këto janë elemente që bënë ato që i shumë forca. Shumë që besoj që po, një farë mënyre është rrezikohet të viktimizohet një farë kuptimi. Rrezikohet. Këtë po them sepse ajo që unë kuptoj është kjo që Kosova nuk po arrin dot që brishtësinë e saj ta plotësoj me forcën e të tjerëve, me forcën e aladëve. Dhe si thua ta vër kundërshtarin në qoshe të ringut, më kupton, dhe tjetë kjo, ta marrë kjo iniciativën. Këtë sparin, si pas me, sparin do të bëj, sparin do të përfitoj nga kjo situatë që është krijuar dhe nga mbështetja që po i jepet. Sigurisht është në fazë shumë kritike, do man, kur del nga një luft, kur del nga një luft, është shumë kritike faza për të ndruar qasjen nga lufta në paqe ku përdoren instrumentet tjerë. Ku duhen dhe kapacitetet të reja, ku ndoshta luftarët jo detyrimisht janë administratorët e mirë, herojt e djeshëm, nuk mund të vazhdojnë të jenë administratorët e sotëm. Absolutisht. E këtu ka një mori çështjes që Kosova i ka ndeshur, por edhe kjo mungesa fuqisë, mungesa kapaciteteve për të mbajtur ndezur disa tema, për të bërë agendën, sepse gjithë puna në këtë marrëdhënie ndërkombëtare është kush bën agendën. Sigurisht që ka përballë një kundërshtar të madh, në kuptimin jo proporcional për sa i përket traditës, lidhjeve edhe që ka punuar fort. Por fatkeqësisht edhe vetë Kosova ka kontribuar jo pak raste për të ka gabuar me fjalë, ka gabuar ndoshta në mënyrë të pashmangshme, por ka gabuar shumë për në shpejtësinë e ngritjes në reformimin e vendit dhe mbajtje lart fenomeneve të viruseve që shkatrojnë shtetet, çdo shtet, por sidomos ato shtetet e reja, korrupsionin, faktorë të tjerë të cilët e kanë dëmtuar deri farmase. Është... Si e shikoni zgjidhjen? Mendoni që ky plan i franko-gjerman për cilin po flitet mund të pranohet ose mund të realizohet që nis pas asociacionin. Tani janë disa
disa gabime të lindjes, deformacionet të lindjes, është shumë vështirë të riparohen më tutje. Që kur, që në ditën zero, pra mbasi trupat serbe u tërhoqë nga Kosova, ka patur një gabim në lindje që ishin pjesa veriut. Ku u vu një vi e menduar, nështë e pa, po, një loj vi u vu në Mitrovic. Dhe ajo luft që duhe i bërë aso kohë, u la për të bërë sot. Është shumë e vështirë ta bërë sot, diçka që to i kishe bërë në një kohë tjetër. Dhe unë e shof, po e shof me një loj shqetësimi, gjithë të diskursin e komunave me bazet njëke serbe, statusi veçantë, dhe patronazhimi nga Serbia. Se mirë që mund të krijohen liritë komuniteteve të caktuara që të mbajnë, por nuk mund të ndërtohen raporte lojaliteti ligjor ndaj një shteti tjetër, se pastaj është ta minosh shtetësin këtu, Kosovës në këtë pjekje i duhet përpjekje e madhe për të vazhduar të ketë miqtë. Se kjo gjithë puna, nuk duhet harrojmë një gjë që projekti Kosovës është një projekt ndërkombëtar. Pavarësisht luftës së sakrificës së gjakut të madh të derdhur nga Kosova, në fund herës, i projekti është zhvilluar në një kujdestari të plotë ndërkombëtare. Dhe jashtë kësaj nuk dilet. Nuk mund dalësh jashtë formulës që të ka lindur. Jashtë i projekti. Ti ke lindur falë këti projekti dhe s'mund dalësh tani, thosh jo tani, nuk. Së është e pa mundur dhe jo zgjuar si zgjidhje.